Rosela Sadiklari dhe Giulio Muka janë shpallur Miss dhe Mr. Children për Durrësin. Është finalizuar kështu me sukses dhe emocione gara e bukurisë për fëmijë dursak. E zhvilluar për herë të parë në qytetin e Durrësit, në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, mbrëmja dhuroi spektakël dhe plot surpriza të këndshme për pjesëmarrësit. Ishin 155 vogëlush të grup moshave të ndryshme, të cilët u ngjitën në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu për të performuar në garën e më të bukurit ndërmjet tyre. Shumë e lumtur dhe isha shumë e emocionuar dhe falenderoj gjithë pjesëtarët e Miss Children, për më tepër falenderoj dhe shoqet e mia të ngushta, falenderoj gjithë edhe mësuesin, gjithë. Po, shumë i lumtur. Nuk garantoj se kush fitoi sonde, por ne jemi gjithmonë gjithë fitues. Shumë e gëzuar, shumë e lumtur. Në atë momente nuk e prisja. Isha shumë emocionuar. Shumë e gëzuar sigurisht, sepse jo vetëm që mendoj se e kam vërtet atë gjë që kam fituar, por edhe sepse më kam vlerësuar gjithë. Falenderoj gjithë ato që më kanë mbështetur deri tani, se mos jurin që më ka dhënë në tre ato vota deri që marr pjesë deri këtu dhe që kam fituar këtë çmim kaq të bukur që më pëlqen kaq shumë. Organizatorja dhe moderatorja e spektaklit Albana Çakshiri, e cila ka punuar me shumë dashuri me fëmijët për një kohë të gjatë, e ka cilësuar të suksesshme dhe të jetë të bukur garën e bukurisë së fëmijëve dursak. Në fakt ndihem e lumtur, ndihem e gëzuar e realizuar pasi gjitha pritshmëritë e stafit dhe të produksionit Albania Event Production, duket se janë përmbushur edhe me garën e Durrësit, ka qenë nga garat më të rëndësishme edhe për shkak të rëndësisë që ka qyteti Durrësit, pasi është qyteti i dytë në Shqipëri për numrin e banorëve dhe për rëndësinë që ka kulturore artistike, për skenën, një skenë mjaft potente do thoja, mban emrin e Aleksandër Mojsiut dhe 155 fëmijë që kanë qenë në garë, kanë dhënë gjithçka, kanë shpalosur vlerat e tyre, talentin, bukurinë, emocionet, gjithçka të dur që i kanë bërë një mbrëmje të paharruar. Ka një lajm të bukur për fëmijët e Durrësit, pasi janë 25 fëmijë, të 25 fëmijë fitues në morinë e madhe të konkurrentëve në këtë garë, të cilët do të jenë pjesë eventit të madh mbarkombëtar, Miss dhe Mr. Children Albania që zhvillohet me rastin e 1 qershorit, ditës ndërkombëtare të fëmijëve. Dhe në fund do të ishte juria e cila kishte në përbërje të saj figura të shquara nga fusha të ndryshme të qytetit bregdetar, të cilët do të kurorëzonin dy fituesit. Në këtë spektakël u dhanë edhe shumë çmime të tjera fëmijëve konkurrent, çmime këto që shtuan edhe më shumë gëzimin tek ta, sepse mbi të gjitha ata janë të gjithë të bukur dhe të gjithë fitues.